Nisja e sezonit të ri futbolistik dhe konkretisht të Superligës është në pikë pyetje për shkak të kërkesave së ligës profesioniste ndaj qeverisë. Por nëse do të flasim për kategorinë e parë, enigmat shtohen akoma edhe më shumë. Kjo për shkak se formula e kësaj kategorie ka gjasa të ndryshojë, si rrethoje për ashtimit të Elbasanit dhe Erzinit, klube që nuk morën dot licencimin. Aktualisht 20 skuadrat e kategorisë së parë ndahen në dy grupe, Veri dhe Jug, por duke qenë se dy skuadra janë përjashtuar mbeten 18. Së fundmi, shumica e tyre kanë shprehur dëshirën që të gjitha të marrin pjesë në një grup të vetëm, por FSHF nuk e pëlqen shumë këtë skemë. Gjithçka do të bëhet më e qartë kur Komisioni i Apelit të jap vendimin në fundjavë për Erzinin dhe Elbasanin, pasi dy klubet pretendojnë se në fund nuk do të përjashtohen. Por në të dy rastet, pavarësisht dëshirës së klubeve, FSHF parapëlqen skemën aktuale me dy grupe. Pra, Veriu dhe Jugu do të kenë nga 9 skuadra secila, ndërsa pas janarit do të bëjnë play-off 5 prej tyre dhe 4 të tjerat play-out.